I dënuar për jetë për masakrën e Lushnjës, Laert Haxhiu, një nga njerëzit më të rrezikshëm të botës së krimit, ju dorëzua drejtësisë shqiptare. 32-vjeçari ishte arrestuar në Greqi, ndërsa u prit nga forcat e shumta policore të vendosura në pikën doganore të Kakavijës. Laert Haxhiu është dënuar për ekzekutimin e Zamir Latifit, Jurgen Hoxhës dhe për tentativën e vrasjes së nipit të Aldo Bares, Giulio Shkurti, i cili ishte edhe shënjestra e atentatit. Nga plumbat mbetën të plagosur edhe Marius Xhepexhiu, pronari i një lokali, si dhe një kalimtar. Laert Haxhiu u arrestua në mars të vitit të kaluar në Janin, ndërsa ka bërë rezistencë të vazhdueshme për ta pezulluar ekstradimin e tij. Mbi 32-vjeçarin rëndojnë akuza shumë të rënda, si grupi i strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi i strukturuar kriminal, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese si dhe municionit, por edhe prishja e qetësisë publike. Antarët e tjerë të bandës, Orgest Bilbili dhe Anterio Kaloshi, u dënuan po ashtu për jetë nga apeli i posaçëm për të njëjtin krim, si edhe shoku i tyre, Laert Haxhiu.